Po juve, juve sa vet ajo. O zoti juve sa vet ajo. Largoni, shkoni mbrapa. Është një drejtë qytetare. Kemi dalë për të protestuar. Jemi këtu. Jemi nuk i fshehemi kësaj që jemi dalë për të protestuar. Kemi dalë për të protestuar. Bën mirë, mos provokojnë njerëz. Ti ju po shihni se nuk provokojnë njerëz. Kaç. Po grumbullimi i gjitha padrejtësive që janë bërë në këto vite. Drejtues teknik, ai ka përgjegjësi. Dhe ne Sandro Leshin e kërkuam të dorëhiqe në mënyrë simbolike, po përgjegjësim për gjitha padrejtësit e policisë mban ai. Pra ai është munduar të manipuloj provat apo jo? Nuk Sandro Leshi është drejtues politik i policisë, nuk ka lidhje, është teknik Ardi Veliu. Ardi Veliu është munduar të manipuloj provat, ka tre deklarata kontradiktore që nuk bien në përputhje me njëra tjetrën. Shumë e thjesht, Ardi Veliu t'japi dorëheqjen dhe të fillojë një reformë e thellë në policinë e shtetit, që pastron policinë nga elemente të tipit ik prej këtu se kështu themun, dhe mos kemi përsëritje të asaj që ndodhi para 5 ditëve. Qytetarët që ju bashkuan protestës kundër dhunës policore në natën e 5 ngritën edhe shqetësimin për largimin e të rinjve nga vendi. Gjithashtu, akuzuan policinë se po dhunon protestuesit e ndaluar gjatë netëve të mëparsh. Si do rritë kjo rini? Mjaftë më! Ja, të rinjë që largohet duke me prind një prind paguan 20.000 pound për të larguar fëmijën. Ja, pra, ky është shteti që ka detyruar prindin të sakrifikojë jetën e ti, të bëjë gjithçka vetëm të larguar fëmijën e ti. Bollë më! E ardhë me u takon brezave! Duhet sporet politika të rinjë veçare! E ardhë me është e brezave! Jali, disa ja liruar, kurse disa protestuës të tjerë ja dhuruar. Jo personalisht, një djalosh 18-20 vjeçar, Andrea Bregu është për probleme, kurohet, mora vesh ka familjarët se është dhunuar, është merë, a i është kurohet me ilaq, është dhunuar, në komisariat nga motra ti mora vesh, thanë që farë bëhet këshu. Në avokatin e ti nuk e lejoj të marri qështin e ti në dorë. Si nisi marshimi nga sheshi Skënderbej, juftoj të ndjeki momentet kryesore të orës së parë të një tubimi paqësor.
tim të arrem të flamur, me alabakër, tim të arrem. Ata su faqe i tim, ata që për shesin Shqipërin, ne nuk do t'a shesin, ne të kërën e shesin. Tironi shokën të, tironi shokën të, tironi shokën të, tironi shokën të, u përpoqen që të manipulonin çdo lloj gjëje. Marrë dje duke në skenuar skena të cilat ne i kemi lexuar siç e pam në Shkodër. Shqiptarët e vërtet nuk duan lavrasje. Shqiptarët e vërtet duan të jetojnë me dinjitet në vendin e tyre. Prandaj jemi këtu. Nuk jemi për asnjë parti. Jemi për Shqipërinë, për vendin tonë. Na kanë bërë padrejtësi historikisht. Këto padrejtësi duhen ndalur. Prandaj jemi këtu. Nuk ka një person i cili është këtu dhe kërkon diçka tjetër përveç se drejtësisë, përveç se mundësisë për të jetuar i lirë, i ndershëm në fundin e tij. Të gjithë populli ka nevojë për drejtësi. Kemi 30 vjet që ngrihen në protesta njerëzit dhe shfrytëzohen nga partitë politike. Kjo duhet marrë fund. Qytetaria tregohet kur një gjë nuk shkon mirë, pavarësisht se nuk është në shpinë time, qytetarët duhet të dalin të protestojnë. Asnjë nuk është i pagabushëm. Po... Në këto momente Erion pritet edhe përplasja e parë. Shohim protestuesit dhe mbajnë ende një distancë sigurie, vazhdojnë edhe tallin policinë, u është bërë edhe hedhja e parë e stafilës birrës dhe do të ketë si duket edhe një herë një nap tjetër në Tiranë, në zonën e Muslimqyrit, në zonën e Bllokut dhe pse jo edhe në sheshin Skënderbej, ku patrullat e ndryshme të policisë më sa duket do të vazhdojnë që të ndjekin protestuesit më një herë sapo të bëhet shpërndarja atyre. Në këtë moment shohim është hedhur edhe gazi lëcilës nga ana e policisë, ndërkohë që disa protestues i shkatrojnë jo vetëm për të dëmtuar pronën publike, por edhe për të pasur mjete për t'ia hedhur në çdo drejtim për të shpërndar turmën. Protestuesit çif se kanë dhënë. Ata që e din, thonë që është krimi historik. Çfarë bën? Jo godinës presidencës Rion, kryeministri sërish, por pjesa më e madhe e të rinjve thjesht po ndjekin bashkëmoshatarët e tyre pa e ditë. Thank you.
Ata që e din, thonë që është kryeministri. Çfarë më çfarë do?